është një krehër për ondet me nxehtësi, i cili ka 5 koka të ndryshme dhe e bën kaçurelat tuaja. Kjo është furça me të cilën mund të bëni drejtimin e flokut në këtë mënyrë nga brenda ose nga jashtë. Dhe floku juaj do të duket kështu ose kështu. Nëse e drejtoni atë nga jashtë. Në të njëjtën kohë, flokun tuaj mund ta bëni dhe onde në këtë mënyrë. Mjafton thjesht ta mbani për disa sekonda në këtë mënyrë në flok. Tani thjesht e lëshojmë duke e rrotulluar në këtë mënyrë. Kjo është koka e dytë, e cila ka gjerësi më të trashë dhe do të kapim flokët dhe do ta mbajmë për disa sekonda. Dhe kështu do të duken si ato ondet e plazhit. Mund të merrni sa sasi floku të doni. Është koka tjetër. Dhe e lëshojmë dhe kështu do të jetë diferenca e të trejave. Koka e katërt. Dhe kështu do të jetë floku. Dhe kjo do të jetë koka e fundit, e cila është më e holla. Dhe e lëshojmë. Dhe këto do të jenë 5 llojet e ondeve dhe kaçurelave në flokët tuaj. Kjo mashë është deri në 200 gradë. Ka një paketim shumë praktik dhe të vogël, të cilin mund ta merrni kudo me vete dhe vjen së bashku me dorashkën, e cila ju mbron nga djegia e mashës duke mbajtur flokët. Cilindo model ondesh që ju të bëni, do të qëndrojë gjatë gjithë ditës kështu. Për porosi, na kontaktoni!